faktë jo vetëm ju, por edhe ishtë të tjerë të Lëvizje Socialiste për Integrim ndajnë të njëjtat komente me ju. Nuk e di, sa e prisnit një të kurje të tilë të LSI-s? Flasë në mandate, por edhe në komentet negative që janë thëmë për ta. Unë kam qenë i sigur që kjo të kurje ka ndodhur, do vazhdoj të ndodhë. Unë kam patur komunikim të vazhdueshëm dhe pas ditës zgjedhje me shumë nga njerëzit cilët ishin pjesë dhe vazhdojnë të jenë pjesë e kësaj force politike, të cilët ndjehen të zhgënjur nga mënyra se si partia administrohet. Kjo force politike, po ta shohësh në thelb të saj, lindi në vitin 2005 thjesht dhe vetëm për inat të disa eksponentëve të asaj force të Partisë Socialiste, dhe ndoshta inati e bëri që të kurret në këtë mënyrë e cila do të vazhdoj dhe nuk do të ketë këthim brapa. Pra, të garosh për inat për të dëmtuar dikë, nuk është se si të garosh për qenë një dikush, për qenë protagonist në politikë apo në drejtimin e vendit. Aty sot është thjesht dhe vetëm kjo filozofi, kjo gjuhë komunikimi, ky denigrim që i bëhet bashkëpunëtorve, dhe besoj që do të ketë fatin, destinon që të të kurë dhe të largohet nga skena politikës shqiptare. Ndikoi i Meta deklaratat e tij për të dobësuar opozitën LSI-n dhe ndoshta për të forcuar pak Partinë Socialiste? Duke qenë se shumë u komentuan edhe deklaratat e tij për balljet me Amerikën, sidomos me ambasadoren amerikane këtu, por edhe deklarata që ndoshta si ishte zakon të dëgjonim. Të jemi sinqertë, mendoj apo parë në kontakt që kisha në qytetin e Durrësit me shumë qytetarë, qofshin këto dhe simpatizant djathë, besoj që ka dëmtuar, i dha një pasiguri drejtimit të nesërm të vëndit, dhe nëse pra Partia Demokratike do t'ishte fituese, sepse nuk e mendonin do të që një gjuhë e tilë, e cila bëj fjalë për një forcë politike, ku kishin një marveshje parazjedhore për që nesër aleat të mundshëm në bashkëqeverisën e vëndit, besoj kjo i bëri që të mos ose të kujtonin me shumë trishtim kohët e shkuara dhe ndoshta ndikoj negativisht kjo jo vetëm tek Lëvizja Socialiste për Integrim, por dhe tek vetë Partia Demokratike, duke konsideruar Lëvizja Socialiste për Integrim si një aleatë të mundshme të nesërme të Partisë Demokratike. Kush e drejton të më mirë LSI-n, Monika Kryemadhi apo Ilir Meta? Të jemi sinqertë, me zonjë Kryemadhi unë kam qënë në shumë pak takime, flasë si drejtuese politike e kësaj force politike. Në mënyrë pa diskutueshme, zoti Meta është një politikan karriere, marrëdhëniet në momentet saktuara të bashkëjetesës tonë kanë qenë diku normale, por pastaj ndryshimi i drejtuesve të kësaj force politike, unë besoj që ndryshoj tërësisht filozofinë e kësaj force politike në shumë aspekte, dhe besoj kjo që ndoshta dhe ajo çuarja e kësaj force politike drejt një disheze të pashmangshme, e cila do ta ketë shumë të vështirë të rikthehet. E them këtë sepse do dëshiroja që në Shqipëri me të vërtet të ekzistonin më shumë se sa dy forca politike të cilin do të ishin protagoniste për të krijuar qeverisjet e arshme. Por një forcë politike si LSI-ja e cila arriti disa dimensione për të qenë atill, dhe në fund ditës ndoshta për ato ambicjet familjare do të quaja për ta konsideruar pronë të vetë me partinë, bëri që edhe kjo forcë politike si shumë tjera të shkoj drejt zhdukjes.